përgjigje. Okej, okay, atëherë. Në kontratën koncesionare të Tiranës, që ky komision e ka administruar si provë dhe që e kemi lexuar me shumë kujdes, po njëkohësisht kemi pyetur edhe dëshmitar në lidhje me të ardhurat që vijnë nga kjo kontratë. Disa të ardhura nuk janë llogaritur, për shembull Bashkia e Durrësit. Kishim këtu kryetaren e Bashkisë Durrësit që fatkeqësisht u largua dhe nuk arritëm dot që ta dëgjojmë deri në fund. Me një shumë prej 10 milion euro, ka kryer një procedurë që mban përgjegjësi zonja ose bashkia për të. Ndërkohë që janë shtuar disa bashki të tjera në këtë kontratë koncesionare, ndërkohë që ashtu siç e llogaritët dhe ju, nëse nuk gaboj, unë mbajta shënim, por edhe stafi e ka mbajtur shënim në shumën e 337 milion euro, 377 milion euro thatë për 30 vite kjo pagesë për tarifën e pastrimit, nëse nuk gaboj. Po, për Tiranën 2027, po, po, 360.6. Po, 360.6 isha e saktë, atëherë. 30 është deri në 2050. Një sekond, më lëni të përfundoj. Janë 10 lekët e 2050. Më lëni të përfundoj. Ju lutem. Mos ma thuaj këtë. A mund të përfundoj? Mos ma thoni këtë që janë 10 lekët e 2050. A mund ta përfundoj, ju lutem, kisha një pyetje. A më falni. Lëni të përfundoj. Ja, qoftë jetë kjo. Që të kemi bërë llogarinë deri në 2050 dhe gjithë lekët i kemi marrë ne direkt tani. A më lëni të përfundoj pyetjen? Po. Për kontratën e Tiranës, siç ju vetë deklaruat, për të drejta që i lindin koncesionarit për 30 vite me këtë kontratë. Po, një sekond. Po, po, për paratë e angazhuara dhe për të drejta që i lindin koncesionarit për ta zbatuar këtë kontratë për 30 vite, për inceneratorin e Elbasanit, ashtu siç dhe ju vetë that, 24.7 milion euro për zbatimin e kësaj kontrate bashkë me TVSH, për kontratën e Fierit, 30 vite, ndjes, 30 milion euro, 30.6 milion euro, dherë në këtë moment, ka në i shqecim? A ka në i shqecim? Po ta përfundoj pytjen? Që pa besu, kjo në djerë 430? A ka mundësi që ta përfundoj pytjen? A ka mundësi ta përfundoj pytjen? Jo, se nuk po kuptoj që llogaria po bën, ta kuptoj llogarinë. Po më dëgjo ta përfundoj dherë në fund pytjen. Jo, s'po pësësh pytje, është llogaria, pytje pastaj, po llogaria, që e llogaria po bën tani? Po tani pyetjet po i bëj unë. Jo, po du të di. Jam duke i bërë pyetje, do ta sqaroj deri në fund pyetjes. Ju kërkoj dhe një herë respekt për antarët e këtij komisioni, nuk doni të më respektoni mua, respekt për antarët e këtij komisioni. Mos e ndizni mikrofonin ndërkohë që jemi duke folur. Mund të fokusohemi tek mund të fokusohemi. Atëhere, 24.7 milion euro kontrata koncesionare e qytetit të Elbasanit për impiantin e trajtimit të mbledhjeve. Zbatimi total, po flas me TVSH, zoti Rama, me TVSH, me 20.6 plus 21.6 plus TVSH, mos futemi në diskutime, ju lutem, kur të flisni, flisni ju. A ka mundësi ju lutëm, koleg, 360 milion euro kontrata koncesionare e Tiranës për 30 vite, në total janë 433 milion euro. Se kuptoj lumturin që ke angazhuar 433 milion euro? Qetësoj, qetësoj, të lutem. Janë 430 e ta përfundoj pyetjen. Parat që do angazhohen për të pastruar, për shërbimin deri në 4027, ta përfundoj shqiptarëve që janë vjedhur. Ule zërin, ule zërin. Seriozisht. Ule zërin, ule zërin. Seriozisht. Ule zërin, ule zërin, ule. Ule zërin dhe fikni mikrofonin se po flas, mos e merrni fjalën pa të drejtë. Seriozisht. A mund të fiki mikrofonin, ju lutem, përfundoj unë pyetjen. Ju lutem. Ju lutem. Ju lutem. Ju lutem. Seriozisht e ke? Ju lutem, mund të përfundoj? Kjo shtuar të drejtën për të shitur energjinë me një vlerë prej 130 milion eurove. Të drejtën për të shitur skrapin 70 milion euro. Të drejtën ekskluzive nga kontratat tjera që koncesionari është duke marrë me qytetet e tjera 10 milion euro Durrësi, e bëjnë shumën më shumë se 430 milion euro, po unë ju referova vetëm vlerës së kontratave.
Shqetësimi në këtë rast është, siç ka treguar në të shkuarën, siç ka treguar dokumentat zyrtare të shtetit shqiptar, në zbatimin e kësaj kontrate deri më sot, 7 vite, 5 vite, 4 vite për qytetet e ndryshme, siç po i referohem, këto kompani paguajnë veten. Këto kompani bëjnë projekte me gjysmën e vlerës reale të projektit. Këto kompani paguajnë sheqerin dhe orizin. Mua s'm duket ndonjë gjë për të qeshur, s'm duket ndonjë gjë për të qeshur. Këto paguajnë sheqerin dhe orizin. Këto janë para të cilat do dalin nga buxheti i shtetit. 100 milion euro kanë dalë nga buxheti i shtetit. Parat e 100 milion euro janë paguar nga buxheti i shtetit. 2047-ën i ketë shqiptarët nga buxheti i shtetit. 100 milion euro janë paguar nga buxheti i shtetit. Janë paguar 100, ndërkohë që është pjesa tjetër. Unë nuk besoj që dikush, me aq pak përgjegjësi sa mund të ketë, mund të qesh për angazhimet të tilla të fondeve. Qesh çdo shqiptar që kupton se çfarë do. Deri në 2047-ën është parashikuar. Sot, nëse shqiptarët qeshin, mund të qeshin me këtë sjellje që unë besoj që nuk është normale për këtë komision. Ju lutem. A ka mundësi të lutem? Mos fillojmë prapë me sjelljen. A ka mundësi të lutem? Unë po ju trajtoj me shumë respekt. Tani pyetja ku është pyetja? Më lëni që ta përfundoj pyetjen. Unë besoj që në provat që ne kemi administruar në këtë komision, po njëkohësisht edhe për faktin që këto kontrata publike janë dhënë me procedura jo ligjore, për këto kontrata publike zbatimi është duke çeduar, unë besoj që shteti shqiptar duhet marrë masa dhe të mos i bëj pagesat e këtyre kontratave. Sot duhet kishte nisur nga shteti shqiptar hetimi për zbatimet administrative të këtyre kontratave, por njëkohësisht duhet kesh nisur nga shteti shqiptar me njëherë ndalimi i këtyre pagesave, që kanë ndodhur deri më sot në 100 milion euro dhe që do të ndodhin deri në 430 milion euro në të ardhmen. Dhe që kanë ndodhur për buxhetin e shtetit me shkelje, siç kanë vërtetuar kontrolli i lartë i shtetit, inspektimi financiar, po sigurisht dhe çdo strukturë tjetër shtetërore dhe jo shtetërore, duke përfshirë dhe organin e akuzës që është duke kryer hetime për këto kontrata koncesionare. A gjykoni që shteti duhet i ndaloj pagesat për këto kontrata? Zonja Tabaku, jam realisht i keqardhur, edhe them pas një ironi, që ju jeni vënë në dispozicion me zë dhe me figurë kësaj çmendurie që është normale për Lulzim Bashën, po s'duhet ishte normale për një profesioniste siç ju pretendoni se jeni, dhe nuk dyshoj që ju keni studiuar, por dhe kam pa mundur të besoj që ju i besoni këto që thoni. Si që kam pa mundur të besoj që ju besoni që keni pas 5200 veta në një salë. Ju thatë mos e përmënd këtë, po unë këtë da përmënd sepse kur një forcë politike arrin në pikën që në sytë të gjithë popullit bën këtë karshilëk dhe zhvillon një proces numërimi me 2000 karrige dhe miraton një votim me 5000 veta, që në atë moment të gjitha shifrat e tjera janë shumë të diskutueshme dhe po të jenë vërteta. Ndërkohë që ju prej kaq muajsh t'i thoni shqiptarve që ju kanë vjedhur 430 milion, kur këtu ju bëgeni kalkulimin e parave të angazhuara për të pastruar Tiranën, jo për kompanin, se kompania do investoj vetë atje, bashkit do paguajnë për plerat, dhe në 2027-ën parashikohet paguajnë aq, dhe ju i thoni ja u vodhën. Ky është niveli më i lartë i paturpsisë së politikës shqiptare. Do me thënë,
se derike pjesa e atyre karrikeve, ju mund ta bëni për sa kohë gjeni dhe bëni. A mund ta bëni. Të keni gjeni dhe bëni, s'ka problem. Për sa kohë ju keni kapacitetin moral, kapacitetin intelektual, kapacitetin fizik, se duhet kapacitet fizik, më duhet fizikisht t'jesh i Zotit, rish në karrike dhe mos bish nga karrikja, kur ngre dorën, sigur janë 5 veta aty. Fizikisht, është shumë e fort fizikisht. Dhe kur e di që po të shef gjithë Shqipëria, dorën të gjithë edhe me flamurin amerikan. Duhet shumë fort për ta bërë këtë. Po kur ja bëni këtë, një popull i tërë, qo e ul 430 milionë euro, qo e ul hajduta, e kriminela, e gjithë bashke, 430 milionë euro, juve nuk duhet ju zërë gjumin natën për pabesin, për hilen, për poshtërsin që përfaqëson kjo skem. Kjo është poshtërsi në raport me popullin shqiptar. Tani, unë për përgjigjen tuaj, për pyetjen, vike përgjigje, se bëra komentin e komentit tuaj, për pyetjen që më bët ju, unë do t'ju thosha, zonja Tabaku, që edhe këtë përgjigje e keni marrë nga dëshmitarët para ardhës. Faleminderit zoti Rama që nuk ju përgjigjet edhe kësaj pyetje. Po ma bëjmë ju lutam. Cilës nuk ju përgjigjet, po ma përsërit. Ju dëgjova. Ki durim ma përsërit, se unë kam durim. Ju dëgjova. Imagjino se sa kam unë akoma. Po të paktën këta. Ju dëgjova. Ju dëgjova. Ju lutam, ju dëgjova, a mund të përfundoj? Ju lutam. Nëse do kishit mundësi, do e kishit kthyer vendimarrjen mbrapsh për këto tre kompani koncesionare që sot janë duke administruar 430 milion euro nga dy persona në kërkim. A ka mundësi ju lutem që mos ta ketë mikrofonin ndezur? 5000 delegatët këtu në sal. Ju lutem. Të lutem se më duket sikur janë 5000 delegatët këtu, ne kemi vendosur. Ju lutem. Të shpallim non grata. Ju lutem. Ju lutem, a ka mundësi? Po më lutem të përfundoj më këtë pyetje. Më të lutem mos pa përmend më kaq 330 milionshin, se më duket sikur ke sjell 5000 delegatë këtu mend, që kanë vendosur që grej dorë që të shpallim non grata. Jo. Tani ju lutem. Jo, nuk i përgjigje, me 430 milionin mbaroj. Dakor, ju falenderoj që nuk u përgjigje. Jo, po çan falenderon. Sepse unë kërkoj, zoja Tabaku, dhe mbeso, do tjetë një, do tjetë shumë e mirë për partinë që ju nëndrejtoni, ju lutem, që ju t'i shtjë dorë nga 430 milionë. E kam të pa mundur, e kam të pa mundur, se nuk ju, e kam të pa mundur, nuk po ju ofendoj si që ofenduat ju për cilësin e zërit, ju lutem, po nuk, me, ju lutem, flasë me tonë të ullët. Zëri më shumë gomaresk në krasim e zërin tuaj shumë melodios. Kuptojmë me cilësin, me besoj me tonë të ullët, kuptojmë me tonë të ullët. Nëse do kishit mundësi, këto kontrata koncesionara do ishin këthyrën pas, duke pasu parasysh që sot këto fonde publike, të angazhuar nga buxheti i shtetit, administrohen nga persona që janë në kërkim? Për asnjë arsye në botë, nuk do, domthonë nëse do ta nisim si një film nga kodat e plerave, tek zonat e gjelbra që kemi sot, nga Porto Romano me derra dhe me lop, po lop të egra, në Porto Romano unë kam parë lop të buta që ishin egërsuar aty brenda. Lop që edhe dhëmbët ju ishin bërë si peshkaqen në Porto Romano. Në qëse ju më thoni tani nga ekoparku, të kthejmi prapë të lopët e egra, të arratisura nga bachet e katunarve atje që ishin bërë si hipopotam, dhe të dera dhe dosat, unë themi jo në asim njërë, ne nuk kthejmi më të ka jo ko, kam baruar kjo punë, ka që thjeshtësh, si do kthejmi në atje, ju mund të kthejni atje, ju e këtheni se se keni problem, që problemi keni ju? Ju bashketuat me dosat, me derrat, me lopët atje dhe ke brap, që problemi ka? Bandi mund t'ju vikeq, mund të ngrini dhe mund të bërit i protest. Ju lutem, a mund t'a ullim tonin në zërit? Ju lutem. Ju lutem, ju lutem. Kur bëj për jam, sa i ka në 23 milion që më ka tronë ditë. Më ka tronë ditë se kam angth, si ku më ka nartë 5.000 delegatë të brëma. Falem derit.